Ok. Gjdo personi, edhe ai si më gjithë a gjitha o ka deshtuën ato. Dhe në një ditë shka është punën e bërlogut, pagesave të bërlogut, ka thonë që dhe të ashtim të atim gjithë qytetarë dhe të paguj bërlogun. Premtime ka pas të kryetare? Premtime ka pas. Do me heq krejt faturën e mbeturinave? Jo me hijek, jo, po me shtime paguj gjithë qytetarë. Edhe tash për momentin bën pagesa veç kush don me pagu bërlog. Po mbeturinat paguën. Mbeturina veç kush don me është kompani private, veç kush don me pagu, kush don me pagu e gjuan në rek, në lumin llap. Okej. Okay. E si ka qenë kryetari premtimi kryetarit? Kryetari ka thonë që nëse bën kryetar do të shtihet çdo faturë më pagu, çdo qytetar më pagu faturën e bërlogut. Ok, qëndron, me ne do t'a verifikoj fillimisht këtë premtimin, të në pasaj do t'a thrasë kryetar. Dhe me ditë qa është ka ndodhë, qa është ka bëhë. Të në herën e funit jëmë kanë me pagu e tatimin, në komunën e Pëdjeves. Mm-hmm. A të i pyet a thashtë në qofë se nuk bëhët kja. Ti paguajte tatimin në prona, po? Jo, jo, tatimin e mbeturinë. Ok. Se ajo fatura po do të me shtu me pagu në venë atje në komunë, se nuk ka në inkasant që djenë. Edhe thash në qofë se nuk bëhet, aty ku e paguhe, thash në qofë se nuk bëhet, kjo mu paguhe, gjithë qytetar, atëherë këtë se këti na përbojnë pagesën, apo kupton? E kuptova. Se onë e përbojnë pagesë, po bërlogu para dherës pëhiqet. Edhe në lumin lapë së pëhiqet, thash. Në gjithë një onë e të bënë ato bërlogu në dhe shkone gjuhë në lumin lapë. A më të regon, ti të lagje jo të ku jetën, jetën për deva, po, në qytet? Jo, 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 në fshat. Në fshat. A vinat jam e marë më të rinat? Vinë më reqysh, ja. Okay. Vjen kompania me marë, po e paguën kush dënë, ka bu kontrat ajë që ka dosht, ajë që s'ka dosht e gjuën lumin lapë, shumë thjesht. Dhe më thonë, kush ka dosht, me qefu kënë kje punë. E kuptova. Tash në qofë se zbohë së kur tirat komuna, që e kanë si komuna Prishtinë, shambull, që gjdo person që ka shpi, ka orë, duhet me pa tjetër me bu pagesën e mbeturino, na këtë se këtë jem ka paguën, dhe që jem të paguën. Ta shë në lagjen ku jetë ajo, ne paguën, letë i këmë, ose 15 tirë për okulla, morën vjen kër vje kamionën ma morë bërlogën bëshë muë. 15 tirë e gjujnë lumin lapë. E kuptova. E se di... Mirë, dhe prasë me kryetarin, të ashtë si është gjendja, falimderi shumë për telefonatën të fala Pëdjeves. Miqë që jeta nga njerë është interesante, ironia, derisa unë këne mendoj si Prishtina në terë nuk...